Nga Cëriku, ku mori pjesë në ceremoninë përkujtimore të 76 vjetorit të themelimit të batalionit Partizan Dumreja, presidenti Ilir Meta tha se është koha për të shtuar përpjekjet për bashkëpunim me njëri tjetrin, për të nderuar sakrificat e heronjve, por edhe për të mirën e vendit për integrimin në bashkimin evropian. Absolutisht që jemi krenar, sepse lufta antifashiste nasional shqiptare është periudha më e ndritur e kombit ton dhe popullit ton së bashku në periudhën e Skënderbeut. Tani është koha për të shtuar përpjekjet dhe bashkëpunimin me njëri tjetrin, që vetëm të nderojmë sakrificat e heronjve tanë, por njëkohësisht edhe të bëjmë më të mirën për vendin ton, për integrimin evropian të tij. I pranishëm në aktivitet ishte edhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Balla theksoi se batalioni i Dumres ka një vend të rëndësishëm në historinë e luftës antifashiste nacional shërimtare. Është gjithmonë një kënaqësi që tashmë prej kohësh edhe me presidentin e Republikës jemi gjithë bashku këtu për të festuar festën e një prej batalioneve më të rëndësishme të luftës antifashiste nacional shërimtare. Unë jam shumë i sigurt që ky 75 vjetor i shërimit do të jetë viti i Evropës për shqiptarët, viti i fillimit bisedimeve për antarësim. Të pranishëm në ceremoninë e 76 vjetorit të themelimit të batalionit të Dumres, ishin edhe ish ministri i transporteve Edmond Haxhinasto dhe deputet e PS-s e ish deputet e LSI-s, të cilët vendosën kurora me lule në memorialin e të rëmve.